Po mësoj i ashtu apo tek mësuese? asë njëri në polë nuk dua t'i fajsoj, sepse unë po them, edhe nxënësi, edhe mësimlënësi e ka të nevojshme mbështetjen. Kushtet në shkollat tona janë të pamjaftueshme për shekullin 21, sepse ndryshe do të punojmë me laptop e projektor dhe njohuritë do të ishin shumë më të mëdha, klasa do të ishte shumë më atraktive se sa me shpuz dhe shkumës. Po them, shteti ynë, e qeveria tani duhet daj shumë më tepër mjete, nga se edhe nga buxheti i tërësishëm, nga se nga Kosova mbetet shumë mbrapa edhe në buxhetin që ndahet për arsim që është dikun nga GDP-ja 3.6, e shtetet tjera kanë së paku 6%, sepse me ato mjete ndërhyjet, investohet në shkolla, shkollat janë ambiente të dashura për fëmijët, sepse janë pajisura me pajisjet e shekullit 21. Pra, me shkumës dhe shpuz nuk mund të arrim shumë, por duhet mobilizim, duhet hesur fyrjet e sharjet, sepse në Kosovë jo rral, base për shkak të grevave, dikush i shfrytëzon grevat dhe e thyen mësimdhënësin, ka pas deklarata se janë gjysmë analfabet, ka pas deklarata se po prodhojnë analfabet, dhe kishte edhe tendenca të thuhet në publik të qytetarët se nxënësit PISA po tregon se nuk dinë të lexojnë. Kjo nuk është e saktë, nxënësit dinë të lexojnë, por atë që e lexojnë më vështirësi, pastaj e komentojnë dhe e shprehin ashtu si duhet dhe nuk arrin Nuk arrin ta ta kuptojnë atë që e nxjerrin, lexojnë, zotria nuk Sharaj, arrin sipas ta të spisës. nxjerrin mesazhin. Pra duhet ndryshuar diçka në sistemin arsimor dhe ky ndryshim nuk bëhet vetvetiu, nuk bëhet as me thyrje sharje, nuk bëhet me një javë zhurmë, siç ka ndodhur nga PISA e kaluar, duke bërë me gishta ndej e këndej, por duke ulur të gjithë bashkë dhe unë konsideroj se është obligim edhe moral, edhe adhëtor, edhe njerëzor i akademisë së shkencave që të japë kontributin e vetë, që të kemi një sistem ndryshe të arsimit, por është edhe obligim njerëzor i qeverisë Kurti që të ndihmoj shkollat duke i krijuar shkollat e shekullit 21 e jo shkolla në luftë për dije me shkumës dhe shkumës. Çka të bëj konkretisht Akademia e Shkencave në këtë drejtim? Çka i kërkohet Akademisë së Shkencave të Kosovës të kontribuojë në përmirësimin e mësimdhënies në Kosovë që Kosova të jetë më mirë në testimet e radhës në PISA? Ky është mendimi im dhe mbase edhe mund të jetë jo fort i pëlqyer, por Akademia e Shkencave mbledh njerëz që janë kokat më të ditura të shtetit tonë, ata janë njerëz me thirrjet më të larta akademike dhe ata mund të ulen të analizojnë situatën më lehtë, ata i vrejnë problemet, a janë të tekstet shkollore, të kurikuli, të tjera, a janë të mënyra të shpjegurit në klasë, në shkollë, ka se mësimlënësit bëjnë të pamundurën për të arritur suksese, por po them rrethana dhe kushtet tona, kjo është gjëja e vështirë, sepse duhet mjetet bashkore të punës, duhet që shkolla e Kosovës të ngjajë shkollës shekullit 21 dhe të heqim nga përdorimi i shkollës në shkuzën dhe të qëndrojmë pranë mësimdhënësve të shohim cilat janë nevojat e tyre, ku janë më pak të arrirë dhe trajnime të bëhen pikërisht për t'i bërë edhe më të mirë nesër se sa janë sot. Personalisht, juve edhe si pjesë e fushës së arsimit, zotria Sharaj, a ju ka rastis ta shihni ndonjëherë ndonjë test të PISA-s, t'i shihni pyetjet që u parashtruan nxënësve të Kosovës? Si kryetar sindikate nga PISA-t e kaluara kom parë